Pas ditën e kësaj të hënë, rreth orës 16:45 minuta në fshatin Zagorçan të Pogradecit, gjatë një konflikti për motive të dobta, shtetasi Fatos Çoçka, banues në këtë fshat, dëmtoi me mjet të prerës shtetasin Dorian Rusi, rreth 30 vjeç, i cili aktualisht ndodhet në spitalin e Pogradecit nën kujdesin e mjekëve. Sheri i ka ndodhur fillimisht në lokalin e fshatit dhe më pas Doriani është larguar me shpejtësi drejt shtëpisë së tij që ndodhej aty pranë. Por autori më pas e ka ndjekur dhe ka goditur me mjetin e mprehthik, duke lënë të plagosur rënd. Sherri ka ndodhur për motive banale, ndërsa mësohet se edhe më herët, para disa vitesh, këta dy persona janë zënë me njëri tjetrin. Shërbimet e policisë, fal vlerësimit në kohën e informacionit dhe reagimit të shpejtë bën të mundur kapjen dhe arrestimin në flagrancë të autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, i cili u shoqërua më njëherë në ambientet e komisariatit të policisë Pogradec për veprime të mëtejshme procedurale. Grupi hetimor aktualisht po punon për zbardhjen e plot të rrethanave të kësaj ngjarje.